Ndërhyrjet e vazhdueshme politike në sistemin arsimore, sidomos në Agjencinë e Kosovës për akreditim, kanë bërë që kësaj agjencie të mos i vazhdohet antarësia në Asociacionin Evropian për sigurimin e cilësisë në arsimin e lartë gjatë vitit që e lan pas. Njohës të çështjeve të arsimit thonë se kjo masi ka vënë hije të keqe arsimit të lartë në vend. Kjo është një situatë jo e mirë për Kosovën, sepse duke mos qenë antare e mekanizmave evropian, këtu hapen dyert për veprime arbitrare, jashtë kontrollit të mekanizmave tuaj, të cilat edhe mund të rezultojnë me një politizim të matutjeshëm. Për fat mirë kjo deri tani nuk ka ndodhur, por qeveria ashme duhet kujdeset në veçanti që të përmbushen kushtet që sa më shpejt Kosova të kthehet në këto dy mekanizme. Përjashtimi nga ENKA dhe HR, mbi gjitha nuk në tregon vetëm për ndërhyrjet e politikës në sistemin e lartë arsimor, po edhe për ndërhyrjet e grupeve të interesit në politikë dhe që pastaj indirekt në ndikimet e në vendimet e bordit dhe agjencionit, si kurse dhe institucionave tjera të pavarura. Si pas Popovcit e QH-jes duhet shqyrtuar me kujdes vërejtje të dhëna nga kjo organizat ndërkomtare dhe të shijet mundësia për antarësim të sërishëm. Antarësia në ENKA zakonisht vjen e para e pastaj vjen antarësia në EKUAR si një konsekuence natyrshme, prandaj edhe konsideroj që thjesht agjensisë në periudën e ardhshme duhet t'i ofrohet shumë mbështetje. Nuk duhet të ketë ndërhyrje politike në punën e saj, pavarësisht vendimeve të rënda që mund t'i merë, në mënyrë që të mund të rikthehet, jo për shkak të rikthimit të agjencisë në ENKA, po për shkak të ndërtimit të reputacionit të arsimit lartë në Kosovë. Në vendimin e fundit të lëshuar nga këto institucione, vërehet që ndikimin nga politika paraqet një faktor. Mirë po, ka shumë faktor tjerë të cilët janë të ndërlidhura me organizimin e branshëm dhe me keq menaxhimin e këtij institucioni. Pra, shqetësimi nuk është vetëm në ndikim të politikës drejt për drejt, por shqetësimi është në përfshirje të politikës brenda vetë institucione që pastaj e bën punën e institucionit jo kompetente. Agjencia e Kosovës për akreditim ishte përjashtuar edhe nga Regjistri Evropian i Sigurimit të Cilësisë në Arsimin e Lartë në shkurt të vitit 2018.